Një zjarë ka shpërthyë e rëthorës 23.50 minuta në një shtëpis në fshatin të novë, pronë e BZ 38 vjeqarë. Në këtë zjarë të cilin e ka denoncuar vëlaj i ti MZ 36 vjeqarë, të rësisht është e djegur objekti i katit të parë dhe pulazi, si dhe interjeri brenda saj. Me intervenimin e zjarë fikseve të të tova, zjarë i është e lokalizuar pas 2 orëve. Nuk ka të lënduar në këtë zjarë ndërsa dëmi është e vlerësuar dhe 6.000 euro. Gjatë ditës e sotma është kryer hetim në vendin e njarjesë. Më pes shkur të rethorës 22.30 minuta në rrugën për në Bërvenic, pjestar të policisë të Tetovës ka ndaluar veturën e tipit Ford K.A. me targa të Tetovës të e drejtuar nga tetovari të me iniciale IH. Gjatë kontrolit të veturës të këbashkudatari me iniciale BS 38 vjeqar, është e gjetur qese prej plastike me materje të panjohur. Kjetë të dy personat janë privuar nga liria. është të biseduar dhe më pas janë lëshuar, ndërsa qesja e gjetur do të analizohet. Pas bardhjes së plot të rastit, do të kete edhe pa di penale. Të shtunën brëmër e thores njëzet në spitalin e Gostivarit është sielu 37 vjeqarja banore e fshatit reçan, e cila para prakisht kishtë konsumuar pesticide. Asa i është ofruar ndime spitalit e Gostivarit, por më pas për shkak të seriositetit të gjendjes është dërguar si rast urgent në klinikat e shkupit.